Elbasani është qyteti i preferuar i kryetarit të Partisë së Lirisë, të cilin e ka vizituar më së shumti prej fillimit të fushatës për ta mbështetur kandidatin e koalicionit Luciano Boçi. Me ta sqaroi në një konferencë për shtyp se deklaratat nga Rama dhe Ali Bejaj, se Berisha është strehuar tek Partia e Lirisë, janë spekulime, pasi sipas tij Partia Demokratike e udhëhequr nga kryetari i Rithemelimit është shumë më e madhe në shifra. To janë spekulime të gjitha tyre që janë të tmerruar nga kjo aleancë e hekurt dhe parimore midis Partisë Demokratike dhe Partisë Lirisë. Kjo ideja që nga gjithë stre tek Partia Lirisë është një spekulim Edi Ramës me shok, për arsye sepse Partia Demokratike është shumë e madhe. Për të strehuar tek është shumë e madhe Partia Demokratike për të strehuar te Partia Lirisë. Kreu i Partisë së Lirisë komentoi edhe posterat ku shfaqet fytyra e tij me shënimin kurrë më mbrapa, duke ironizuar Edi Ramën se po i shpik nga overdozat prej panikut të humbjes. Ndaj i vetmi që u del është një gogol që një herë kërcen, një herë ku diu në shpik postera sipas atyre overdozave që kalon, për shkak të panikut që ka nga zgjedhjet që po vinë dhe të faktit që e ka të pamundur të trukoj dhe të blej ndeshjen si që ka ndodhur herët e kaluara. Tre javë nga zgjedhjet e 14 majit, Meta siguroi se kandidatët e koalicionit Bashk Fitojmë janë favorit për të fituar, pasi përball nuk kanë vetëm rival, por vetëm kryeministrin që zgjedh të shfaqet duke kërcyer në çdo takim prezantues.